Opozita ka kërkuar të dënohen ato personat të cilët janë kapur me vjedhjen e votave. A nuk duhet që para zgjedhjeve të dënohen këta persona, ndoshta dhe si një garanci që nuk do ndodhë njëta gjë përsëri, apo opozita ka një tërheqje duke qenë se ulën intruezë me Damian Gjiknurin? Absolutisht, se kjo është teoria që ulët intruezë me Damian Gjiknurin, po prapo ju a them është loje Edi Ramës, që të mos merresh me atë që është Elbi, po të merresh se me kë ulë. Po Damian Gjiknuri çfarë është? Ushtari Edi Ramës është. Gjithë teoria që kanë bërë debate me shumë njerëz, thotë jo po si ulët me Damian Gjiknurin. Ore zotri, unë do luftoj me Bishën, ti më thua, shko lufto me Klyshët. Nuk luftoj me Klyshën e Bishës unë. Unë do luftoj me Bishën. Kam marrë përsipër të përballem, të luftoj dhe Bisha në këtë histori është Edi Rama. Çfarë janë të tjerët entourazhit i janë Klyshët e tij, të cilët të gjithë kanë bërë veprime çaj u ka kërkuar Edi Rama dhe kjo është më së qartë. Për sa i përket asaj që është shumë e rëndësishme, dënimit, kjo është testi Edi Ramës se ka një nga kushtet e Bundestagut. Kështu që ne nuk lëvizim asnjë milimetër nga ato çfarë kemi kërkuar. Një nga kushti 8 ai 9 duket është dënimi dhe nxjerrja përpara drejtësisë të të gjithë personave të cilët janë implikuar në manipulimin dhe në korruptimin e zgjedhjeve të 2016-s dhe të 2017-s. Kështu që kjo nuk është detyra jon, kjo është detyrë që e ka qeveria, e ka sistemi drejtësisë, sepse mos harrojmë që edhe ky sistem drejtësie, të cilin ne kemi votuar me 140 vota me konsensus, tashmë i erdhi momenti që të tërgoj është i kapur apo s'është i kapur, sepse ne këtë kemi kërkuar, të zbatohet kushtetuta, të zbatohen ligjet të cilat ne kemi votuar, se ne si Lëvizje Socialiste për Integrim i kemi votuar të 7 ligjet në mirëbesim. Por tjetër gjë pastaj se Ëngjëlla Gaci me grupin e vet i deformoi gjatë rrugës edhe e zgjodhën prokurorin me 69 vota kur duhej të zgjedh me 84 dhe u vonuam 2 vjet në ngritjen e strukturës së SPAK-ut, në zgjedhjen e prokurorit përgjithshëm e kështu të gjitha me radhë me BKH-n e tjera tjera kur ndërkohë në bazë të fatave kushtetuese do të ishim 2 vjet përpara të ngriturat. Kështu që kjo është gjykatën kushtetuese duhet ta kishim ngritur dhe Shqipëria nuk duhet të rinte asnjë sekond pa gjykatë kushtetuese. Ne akoma sot jemi pa një gjykatë kushtetuese të konstituuar. Vazhdojmë akoma zvarrisim situatën e gjykatës kushtetuese me të ashtu quajtura pyetje përgjigje Komisionit Venecias, apo jo? Kjo është gjithë loja e cila është një shtet i rrënuar, ku ti shërben? I shërben një diktator, i shërben një kriminali në mënyrë të tillë që kush lulzon në një shtet që s'ekziston? Kriminali. Kështu që kjo është gjitha dhe absolutisht ne nuk i tërhiqemi asnjë pikë nga asaj çfarë kemi thënë. Zonë Kremadhi, për gati një vit opozita për shkak të largimit Bishës, si që theksuat ju, ka bërë protesta, ka dengur mandatet e tjera. Duke parë që para dy ditës shukin e marrë një vendim për qenë pjesë e truezës për reformën zgjedhore për shkak të plotësimit të nëntë kushteve, ku i pari është nga Bundestagu Gjerman për realizimin e reformën zgjedhore. A ka menduar opozita se kush do të jetë impakti tek elektorati përse për këtë marrëveshje? Pra do të ketë pak kënaqësi? Të vetmit njerëz që janë pakënaqur janë të vetmit ata që kanë dashur të jenë pjesë e lojës dhe të rrisin pazaret e tyre në mënyrë në kurisë të opinionit publik, në kurisë të shqiptarëve, në kurisë tjerë tjerë. Ajo që është shumë e rëndësishme është që të paktën ne nga takimi që kemi pas këto dy ditë, unë dje kam qenë prenjas, kam daluar në Librazh, në Elbasan, kam qenë takime me në Tiranë e tjera, ajo që kam vënë re është që njerëzit e shikojnë si një mundësi për të ecur përpara, që të jemi të qartë. Shqiptarët duan zgjedhje. Të paktën edhe ne si opozitë duam zgjedhje. Nëse nuk miratohet reforma zgjedhore, ne nuk bëjmë dot zgjedhje, se ky ka qenë një nga kushtet që thonte Edi Rama, nuk bëj dot zgjedhje se s'kam reformë zgjedhore. Nuk bëj dot zgjedhje të parakoshme thonte vjet në prill-maj se ndoshta këto janë biseda që dhe, të nuk bëj dot se s'kam reformë zgjedhore, duhet miratu reforma zgjedhore që unë të bëj zgjedhje të parakoshme. Pastaj thonte nuk bëj dot këtë unë se nuk janë ulloj dot zgjedhje të për bashki unë sepse mungesa e reformës zgjedhore dhe nuk tjera tjera si që gjen këto justifikimet e veta. Dhe deri sot ne kemi ardhur në këtë pikë për shkak sepse Edi Rama thot që s'kam reformë zgjedhore dhe nuk bëj dot zgjedhje. Miratimi i reformës zgjedhore dhe heqja e këtij po themi hendeku që ai kërkon të krijoj midis opinionit publik, midis mediave, midis ndërkombëtarëve, tashmë e nxjerr Ramën zbuluar. Ne jemi të gatshëm ta miratojmë nesër reformën zgjedhore në tryezën e Këshillit Politik. A është Partia Socialiste e gatshme
për ta miratuar me aleatët e saj këtë gjë, se aleatët e saj janë deputetët që kanë parlament. Kjo është.